saru kuptime ideale të sjarta, duke ecur ëndra fish në ambicjet janë të qarta, lëpin aty ku folën shkelën mi parime, këtu ka vetëm pazare, nuk ka më qëllime. Tratar në sy të njerëzve, tratar për para zotit, do koni shfar do mbilni, o tratar të lodhje. Dikush më rthar i urt, thash më mirë mos flas, thot se treqit të duroj, ku shpirti po më flas. Zemë të thirë, kaloj, e thime kalë me te, a ishë me te. Jam i pa përfajsuar, i pa realizuar, unë jam i tratuar, jam i nëmlesuar, unë nuk jam bazar, e as matematik, o politik e dyr, jam e qak dhe jam e shpir, e kur e njës për kejsh të shkoj deri në fund. Më mirë një fund me dhimje se sa dhimje pa fund. Po shoj një dritë në vogri se më kejt s'ka ku të shkoj. Dhe të metë si të zoti, ju vetë mund të shpëtoj. Se më frirë, kaloj, jam ti në kane vete, a ishë vete. Trafdoj, nuk kam shpresë për nesë, në fjallë në zoti. Undoj, ti më së mbilë të keshen, a ishë dhimje. Trafdoj, Kjo ishte kënga e Dr. Florit, Zemërthyer. Vendosëm ta këndojmë sot, sepse ne sot ndjemi zemërthyer për atë që i ndodhi Klodianit, për realitetin që po jetojmë sot. Klodiani mund t'isha unë, mund t'ishe ti, mund t'ishe ti, mund t'ishim që gjithë. Duar trokasim edhe i themi bravo gjithë efektive të policisë. Ata që janë të ndeshëm edhe kanë punuar me ndeshë gjithë jetën dhe denigrojmë dhe përbuzim gjitha ta efektiv policie të cilët ngrënë dorë edhe aq më keq armën për para popullit. Sigla. Sigla.